Ermelinda Meksi mori mandatin e 4 si deputete e Partisë Socialiste në zonën 35 të Tiranës. Meksi është shpallur zyrtarisht fituese e kësaj zone që përfshin kryesisht Tiranën e Re gjatë orëve të pasdites nga KZZ-ja numër 35. Zoti Apollon Remzi Baçi 6601. Zoja Ermelinda Ahmet Meksi 7364. Të miratojmë me shumicë votash del që zoja Ermelinda Ahmet Meksi në shtetin nga Partia Socialiste ka marrë numërin më maksimal të votave në këtë zonë 35. Jeni dakord, qënë dorën kush është dakord. Miratohet. Me afro 2000 vota, i treti është rënditur Petrit Vasili i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe më pas Genci Gjokutaj i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar me afro 230 vota. Procesi i numërimit të votave kishte përfunduar prej disa orësh në këtë zonë, por firmosja e proces verbaleve finale u shty pas një kontradikte me skryetari dhe një prej antarëve të KZZ-s.